Ja kanë këpuç prijësit, ka thonë, thuni atyre njerëzve që nuk i bojnë punë për hir të Allahut, nuk i bojnë me sinqeritet, mos të lodhen. Dëgjone njëherë, thuni, jepni këshilla, sugjeroni ato njerëz, ti nuk e di, po thuj kështu publikisht, ej, ata që akoma nuk janë sinqertë në veprat e tyre, mos të lodhen, mos të raskapiten, hiç mos ka nevojë me ba be, po një vepër pak, pak, sinqert. Një vepër e vogël e vëllezër, nëse ka sinqeritet te Zoti zmadhohet. Ka thonë një ditar Abdullah ibn Mubareki, "Rubbama amalin saghir yu'azzimu niyyah", ndodh që një vepër, një projekt i vogël e zmadhon dhe jep sens, kuptim të madh, nijeti, sinqeriteti për ata që ka bo motivin, ndodh që një vepër që është e madhe, është gjigante projekt, e zvoglon Intenca, objektiva që s'e ka pas për hir të Allahut. Ndodh që njeriu ban punë gjigante, po nuk e ban për Allah. E ban për deklaru, për prapavi tjetër. Kjo është shumë e rrezikshme. Allahu na begatoftë me sinqeritet edhe në fjalë, edhe në vepra, edhe në zemër. Çdokush duhet me menu para se me flet, se nuk e di njeri kur e ka fundin. O Zot, a thua vallë gjatë ditës unë për çka kam vepruar, përse jam fal, përse kam agjëruar, pse kam lexu Kur'an, pse kam qajt, i respektova nanën babën, i dula n'ndihmë filanit, e përkrava, fola fjalë të mirë, a e pata qëllim për hir të Allahut ta kënaqi Allahun, apo ta kënaqi egon tem apo të tjerët. Allahu na falt, Allahu na bëft brendshme më më të mirë se të jashtmen, Zoti na i bëft veprat më të mirë se fjalët, Allahu na i bëft ahiretin më të mirë se dunjan, Allahu ju nderoft për dëgjimin dhe sabrin, walhamdulillah.